Agë po ata në imaginerun tim, në e mjegullar që ta në silëshik. Koj, koj, një natë. Albini nuk i bja rota, sa e vi që të rotës qua. Albini nuk që... Kur u rrëve në që there? Kur? Në cili mandat? Në cili mandat? Qitodet fundit a rrëve? Së është hera fundit që në rrëve dhe ma herë. Ja, në qiton, qiton ku më rrime po në gëne. A ma, ta të unë të pasherë, Allah, e, sot që kërë që më rrëve. A ja pagun partë të? Agë po ata se këta të partijës në pushtet s'në kanë orë, për të kuve të fundit të në emision, s'këna po të rast një vejtë, po... Ta të partijës në pushtet? Jo, vëllo, që një shka u bërë. Kanë halë atës, të lashët në loja. Po për mduj të ka thonë diku që nësë jam u me ta. Koj, koj, një natë, koj, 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 koj. E, këmë posë me vetë edhe ata, për që për të vetë s'ty ma si edhe, jo si partia, ja pagun një partia, shkollën e bëksit, a shkë vetë, për pagun deputet për rogës. Tam të drejtë, nga shkojnë prej feminizë, bëks, kështë që vim pregatë. Vim pregatë. Për këtë punën e të falë, ti, unë zbesë, që konjirin ma shumë, që e ke përdojnë mikrofonin?